Pensionistët janë shtresa me varfër e shoqërisë, me pensionet që variojnë mesatarin e tyre 10.000 deri 18.000 lekë të rinj, nuk mbajnë dot frymën gjallë, të lodhur nga mosha, pesha e jetës, por edhe vuajtjet. Pensionistët ankohen duke theksuar se nuk ja dalin dot me pensionet që marrin, duke i vlerësuar ato si qesharake. Nuk u dalin për ilaçe, e jo më të mendosh për të ushqyer. E dizisht vuna më na pyesni fare as për gjë se ne jemi shumë të lodhur. Nu, jo pensioni s'na del, po ça pensioni do na dalin 90.000 lekë? Edhe çmimet që janë rrit. Po detyrimisht, ndaj të thashë më na pyet fare më mirë se nuk na dëgjon njerëj. Ju mirë bëni, bëni detyrën kështu, po dëgjon njerëj, s'dëgjon njerëj. Sa pensioni nuk më del të vetet e mjeku. Jo më të ha unë për vetet e të likujdoj detyrimet e shtetit. Pra, jemi brezi më i vuajtur që kemi punua në dy sisteme dhe kemi dalë më të humurit në të gjitha llojet e sistemeve që kanë ekzistuar në Shqipëri. Kemi punuar dhe për socializmin, punuar dhe për demokracinë dhe vjen puna, jemi vlerësuar me 150.000 lekë, 43 vjet pune. Në profesionet të vështira, saldator, dhe marrë 150.000 lekë. Urdo, më vlerëso dhe më jep zgjidhje. Po, pati e mundësi për pensionet më spjët asnje. Më mirë të navarasi edhe sa sa kështu. Kaq, më mirë të nahelmojt gjithë pensionitat edhe kështu nuk rohet. Më mirë të navarasi. Jeshke, 100.000 lekë eshke sharak. A i nuk kam që atëve ke i gjelë. Më mi da vrasje, po, e shua e kruzë dhe më mi da vrasje, për sërë njëzat. Qmimet që janë rritur si për dalë rritur? Qa thua ti, qmimet, shmimet dhe jetë fishin më rëmëla. Uj, uj dhe ka ngritur. Të gjitha qa, më mi da vrasje. Sa mërni, sa pensionë? Qite shta edhe mi? Qa do bëjmë neve? Edhe si ku 300 e nuk, nuk, nuk s'kepi qa bëjmë. Ur marë 120.000 lek pensionë. Jam 80 vjeç edhe shteti nuk mendon për pensionistat. Shteti mendon për vete. Ne djem tani janë gjithë ata të Shqipërisë, por nuk mendojnë për Shqipërinë, për pleqërinë. Punova 46 vjet, ditë për ditë. Dhe marr që 40 lekë pension. Është talli, lere, nuk është. Sa bëjnë ilaçe, sa bëjnë ato. Nuk. Kot çfarë flitet në televizor nuk është e vërtet. Ndryshe flitet, ndryshe bënet. Çmimet e larta. Çmimet e larta edhe neve me për ne nuk mendon më njerëj. Ne jemi në pikë të hallit. Unë jam familje e madhe me gjithë djalë, kam 7 fëmijë brenda. Me sa do ushqere mund të djali do jap shkollë fëmijëve, a do bëj 15 muaj. 180.000 lekë. Sudel. Po sa do dal, po tankohemi shtë kot. Kosta, se t'gjallë njeri, po ti ishte shtet për sëmbari, a i s'duhet në një dhe pensione ato rogat e deputetve që s'lanë në pavjeri. Po të rëmërin dhe pensionet, të shikon të qmimet këtje që nuk blenë do të asë gjë. Të shikoj që po ikin njerëzit, hajde se mund t'ikin për punë, nuk mund të them do. Po shtet nuk ka. Në murin e rritjes së vazhdueshme të qmimeve, shtresa më e prekur prej tyre janë të moshuarit dhe pensionistët, të cilët kanë pensione shumë të ulta e që nuk ju dalin. E ndërsa shprehen të pakënaqur me situatën, por edhe me pamundësitë e tyre ekonomike, pensionistët i bëjnë thirrje qeverisë të mendojë për ta, duke rritur pensionet apo indeksuar ato në kuadër të rritjes së çmimeve.